Shqipëria fitoi një bonus shumë të madh, emancipimin, domethënë për sa i përket mënyrës se si u organizua ky event. Ajo që ishte më kryesora për momentin, mendoj që kishte bashkëpunim ndërmjet futbollit edhe shtetit, që mbase ishte hera parë që ishte një bashkëpunim maksimal nga të dyja palët. Kryesoria ishte që pristim diçka, domethënë që të ishte jashtëzakonisht pozitive, po mendoj që ishte super pozitive. Emri i Shqipërisë u lakua nivelet më të larta për sa i përket jo vetëm organizimit, po qytetarisë, sidomos shqiptare, që edhe me pritjen, edhe me mënyrën e organizimit të gjithë eventit, mori nota maksimale dhe kjo mendoj që është një bonus shumë i mirë për të ardhmen, që jep përveç se jep Shqipërisë avantazhe shumë të mëdha nga pikpamja qoftë morale, po qoftë psikologjike, po jep edhe diçka tjetër që mendoj që edhe ekipi kombëtar, nëse edicionin që vjen do dalin përsëri, do përsëritet historia e kampionatit evropian. Shqiptarët do jenë akoma më të përgatitur për të qenë në avangardën e drejtimit të qyteteve të ndryshme për evente të tilla.